të gjitha ta jetoj në aty? Po, përveç në rus dhe të sus të cilët janë duke mbajtur robë kanë të këqinjt. Mjesht Trifon nuk i kalon kur të dalin? Vetëm kuamit si unë që ka një mbajtës si ty mund të dalin në botën njërzore, Marinita. Por, nuk është pak ngusht aty brenda? Oh, jo! Ka një botë të tërë paralele brenda. Sigurisht të jesh këtu është shumë interesante. Ju njerëzit jeni shumë shpikës. Karozat lëvizin të gjitha vetë. Nuk ka asnjë kal për t'i tërhequr ato. Shiko, mami. Është një lodër e re që flet, por nuk është ende në shitje. Qyteti i Parisit po bëhet gati për të festuar ditëlindjen e princit të famshëm Ali. Marineta? Oh, Alia. Çfarë mendon për lodrat e mia të reja? Shumë të bukur apo jo? Çfarë lodrash të reja? Marineta, jemi krijesa magjike, ne të kujtohet? Ne nuk mund të shihemi apo të dëgjohemi në ekran apo fotografi. Oh, prandaj nuk shfaqem në këto piktura magjike. Po, pra, ajo më shikon vetëm mua dhe unë jam krejtësisht qesharake. Marineta, a ndihesh mirë? Oh, hej, vajza, jam shumë e lumtur që ju shoh. Tani është koha e përkryer për një bisedë. Ti the lodrat e reja? Na tregu. Lodrat? Oh, lodrat. Marineta, jemi... Në thuaj pak, se unë bëllon mishtë atë unë atë kërniz. Sa e rezeqme, e dua unë që t'jetë mbajtësja ime. Ajo është e zanë, si trikë se ka një mbajtë se kur ne nuk e kemi. Marineta, po si lështë quditëshëm. Shiko, unë thjesht jam duke ushtruar. Është një stërvitje shumë e veçantë. Sepse unë duhet jem shumë në formë për pare se të përgatis lodra. Duhet të marrë shpak ajer të pasër, duke shëtërmuar. Prisni një minut. Gjeste të sikletshme, biseda qesharake, justifikime të quditshme, mbi ngarkes nga aftësie. Jemi Adrianin? Qfar? Sigurisht që jo. Luka? Luka? Luka?